Dhe valeve populore organizon koncert të posaçëm për atë që konsiderohet në Shqipëri si princi i polifonisë shqiptare, poeti i mirë njohur nderi i kombit, zoti Lefter Çipa i ndar nga jeta pak më parë, artist të njohur si Bujaras Qeriu, Irini Qiriako, Aleksandër Gjoka, Eva Golemi, Bashkim Alibali, përparime Zifla, ose si që njohim të gjithë ne Paro, e shumë e shumë të tjerë, do të performojnë në skenë Vargjet e Ti. Këngët e atë dhe utim mban titullin ky event që i kushtohet njeriu që i ka shkruar më shumë se çdo kush tjetër, duhet thënë Adheut, vendlindjes, dashurisë. Për këtë event do të flasim në këtë hapësirë të dëftuarit të ditës, dhe un kam kënaqësinë të kem drejtorin e ansamblit të këngëve dhe valleve popullore, zotin Sokol Marsi, si dhe artistët e mirë njohur Irini Qiriako dhe siç e njohim të gjithë Paro. Përshëndetje, kënaqësi t'ju kem të gjithëve në studion e lajmeve për të folur për një koncert të rëndësishëm për ansamblin, zoti Marsi, apo jo? Sigurisht, nuk është, do të thosha, nuk është nga ato koncertet e zakonshme të ansamblit që publiku është mësuar të shofi, për arsye sepse mënyra e organizimit, formati i vetë këtij koncerti premier në formën e një galaje, është i tillë pasi përfshin përveç trupës artistike të ansamblit kombëtar këngëve dhe valleve, orkestrës, grupit vokal, grupit valleve, kemi edhe shumë artistë të ftuar, madje do të thosha majat e interpretimit të këngës polifonike, të këngës qytetare, sigurisht, dhe jemi të kënaqur që na bashkohen të gjithë, do të bashkohemi të gjithë bashku në këtë event kaq të rëndësishëm për një njeri të madh, për një artist të madh, për një penta art, do të thosha, të jo vetëm të polifonisë, por të letrave shqipe. Dhe sigurisht Lefter Çipa i madh nderi kombit nuk ka shkruar vetëm poezi në letër, por ka shkruar poezi për këngën polifonike, ka shkruar librete për vallën shqipe, ka shkruar tekstet e mrekullueshme të muzikës qytetare që të gjithë kur do t'i dëgjojnë në skenë, madje shumë njerëz kur i dëgjojnë thonë unë nuk e dija që këtë ka shkruar Lefter Çipa, sepse pikërisht për këtë arsye ne kemi sjell këtë event dhe këtë koncert kaq të madh në skenë për ta ndarë me publikun. Përveç kësaj, çdo të thotë kjo për vetë ansamblin, pra çdo të thotë të organizoj një event të këtij formati, të kësaj natyre, ku siç përmendët dhe ju, do të performojnë në atë skenë ajka e vendit sa i përket artistëve tanë. Sigurisht, është një koncert jo i zakonshëm, nga formati, për nga organizimi, është pak më i vështirë se koncertet e tjera, se sigurisht pjesëmarrja e shumë artistëve e bën të tillë, por që neve kemi kohë që po punojmë, kemi me gjithë trupën së bashku, me gjithë artistët e ftuar dhe në çdo ditë. Do të kemi mundësi të shohim edhe momentet e provave pas pak. Në studiot tona të provave ka qenë si asnjëherë tjetër një ambient shumë i bukur, një frym shumë pozitive, sepse edhe vetë materiali muzikor që kjo shfaqje do të përmbajë është i tillë, është shumë popullor,